shkuar nga një peshë gjithkor në qafë ndërsa ishte në një varë. Muhamad i tullë, 16 vjetë, po përshkonte në ujrat e zonës Button South, kur peshqit filluan të shfaqen, njëri prej tyre e shpoj me nopullat të gjata të mpreta dhe e rëzoj nga barka. Disia i arriti të notonte në breg, ndërsa peshkun e kishte ende në qafë. Ai u transferua në spitalin më të afërt, pra nga u transferua në një tjetër spital në qytetin Makassar, ku mjekët arritën të nxjerrin peshkun brenda një ore. I riu është në gjendje të qëndrueshme dhe po shërohet në spital, ku po vëzhgohet për infeksion të mundshëm.